Mirëmbrëma shikues të emisionit Doktor Plus, mirë se po takohemi sërish edhe në këtë javë. Duke ditur që për disa pushimet veç se kanë filluar, në këtë kohë nuk do të mungojnë as virozat e verës. Se si të përgatitemi për shëndetin e fëmijëve, imunitetin e tyre, simptomat dhe kujdesi tyre në plazh, të gjitha këto do t'i diskutoj me Dr. Luan Morina, pediatër. Doktor, faleminderit shumë që je pjesë e emisionit Doktor Plus. Faleminderit shumë për ftesën. Realisht është kënaqësi të jem këtu bashkë me ju që të shpërndajmë disa informata të rëndësishme pikërisht në këtë sezon të verës që veç po fillojmë për shikuesit e juaj edhe për popullatën. Doktor, e dim që pushimet veç se kanë filluar edhe jemi afër kohës së verës. Gjithashtu e dim që nuk mungojnë as viruset apo virozat. Çfarë duhet të bëjmë fëmijët në këtë kohë? Atëherë, Arjeta, fillimisht më lejo që të përgëzojmë në për temën që keni përzier, sepse është shumë e rëndësishme që ne ta ndajmë me shikuesit ju dhe me popullatën informacion ka së rëndësishëm sa i përket verës, sepse me kalimin e sezonave vjeshtë dhe dimër, gjithmonë do shta dhe mendojmë që veç i përfunduam edhe gjendën gripave, i përfunduam gjendën virale, por shumë rëndësi të sekim se edhe në verë kemi gripa, edhe kemi bile të famshëm të quhet si gripi verës, sepse kemi një grup të virusëve ose si quhen virozat e verës, të cilët kushtet klimatike të verës i favorizojnë rritjen dhe zhvillimin e këtyre virusëve dhe që janë në gjendje të shkaktojnë nëse të manifestojnë sëmundje të ndryshme tek fëmijët. Doktor, virozat që shte dhe te dim që janë gjithmonë me ne, virozat e dimrit edhe verës, a mënesh me naj caktu cilat janë të dimrit edhe të verës, që të janë informacionet po, kjo është shumë rëndësi që të ndajmë, do thotë virozat e stinës së vjeshtës dhe virozat e dimrit, normalisht i kemi ato, si theme, si gripe sezonale ose kryesisht influenca ose virusi influencës dhe parainfluencës, të cilët janë kryesisht karakteristike për mujt e vjeshtës dhe dimrit që i kanë edhe simptomatologjinë e veçantë, kryesisht prekën rrugë respiratore, ndërsa viruset e verës ose virozat e verës është një grup tjetër i virusëve të cilët janë si thonë rezistent ose kushtet klimatike të verës ndihmojnë shumë për hapjes së tyre. Kemi mund të përmend ose na lejojnë kemi enteroviruset, adenoviruset, rotavirusi, rinovirusi, këto janë një grup i virusëve të cilët janë shumë të qëndrueshëm në kushtet ose në klimën e nxehtë të verës dhe janë në gjendje të manifestojnë simptomatologji të ndryshme që do t'i përmendim. A mund të jetë njëra më e rëndë që fëmijët ta kenë gjendjen më të rëndë për njerëz? Atëherë, është shumë rëndësi të sekim sepse virozat e verës nuk duhet të konsiderojmë ose të lëmë ose të neglizhojmë, do të themi që janë më të lehtë ose këto mund me qenë pa serioze sa ato të vjeshtës, ndoshta nganjëherë edhe më të rënda, pasi që shoqërohen me simptomatologji si vjellje, brakësite, të cilat mund të rëndojnë gjendjen e fëmijës, gjendjen shëndetësore të fëmijës. Në rregull, doktor, çfarë shkakton këto edhe si krahasun me stinët e kaluara? Çfarë duhet të bëjmë? Sa i përket virozat, pa them, si të vjeshtës, dimrit, po ashtu të verës, janë të njëjta, ndoshta për ka simptomatologjia më të vështira këto të verës, por këto çka i dallon është vetëm rruga e përhapjes. Do thotë, meqense me daljen e verë, ne tashmë në një mënyrë lirohemi, dalim, shëtitim, shkojmë në përpushime, kemi kthehemi pak të tradita, kemi darsma, kemi grumbullime pak më shumë, kemi frekuentime, shkojmë në pushime në plazha. Të gjitha këto bëjnë ose favorizojnë në mënyrë përhapjen e këtyre sëmundjeve. Pastaj, frekuentimi i pishinave, gjithashtu është njëra prej rrugëve kryesore të përhapjes së këtyre virusëve. Sidomos fëmijët e kemi pra pas shkuarës në pishinë dhe pas kthimit në pishinë, gjithmonë manifestojnë gjendje të tilla. Qoftë një pezëmtim veshi, qoftë një rrjedhë të hundëve, qoftë një kollitje, qoftë një temperaturë, qoftë një konjunktivitet ose spazmatimi konjunktivave, gjitha këto kanë bërë që të jenë, do thotë, manifestimi këtyre sëmundjeve. Çfarë shkaktojnë saktësisht pishinat? Pse thua që janë vetëm Atë sepse njëra prej rrugëve më të shpeshta të përhapjes së këtyre sëmundjeve është edhe pishinat ose uji, prezojmë uji i kontaminuar, sepse këta virus kanë aftësi që të qëndrojnë dhe të rriten në ujë të pishinave dhe pastaj kur fëmijët lahen do të zhyten aty dhe marrin këtë virus, e gëlltitin një sasi të vogël të ujit dhe virusi futet në organizëm dhe sidomos grupi i enterovirusëve, të cilët janë shumë të përshtatshëm të zhvillohen në traktin gastrointestinal, për arsye edhe quhen si enterovirus, dhe prej aty pastaj shpërndahen prej fëmijët në fëmijë dhe pastaj manifestohet kështu sëmundja. Pra njëra prej rrugëve është uji, ushqimi, papastërtia ose mos larja e durve, higjiena jo pas tualetit dhe kështu gjitha këto ndihmojnë që të kemi.
Po tek ndryshimet klimatike, sa ndikon kjo në shëndetin e Kjo është shumë e rëndësishme sepse gjithashtu gjatë verës kemi lagësinë e arit e kemi më të rritur dhe normalisht kjo ndikon që këto virus të zhvillohen dhe të rriten pak më shumë dhe të qëndrojnë në ajër pak më tepër, do të thotë lagësia e arit i mban ata dhe i bën të përshtatshëm të zhvillohen dhe bën që ato të përhapen pak më shumë. Sa ndikon ambienti ngrohtë, ambienti i freskët, si ndikon kjo shëndetin, duke di që ne po jemi edhe të djersitur nga vera, mandej po dalim në ambiente më të freskëta dhe po ndikon shumë në ftohje. Sigurisht sepse përgjegjës për luftimin e këtyre sëmundjeve, pra tek njerëzit, sidomos te fëmijët, është imuniteti. Dhe në rast se ne rrim në ambient të freskët dhe prej ambient të freskët dalim në ambient shumë të ngrohtë, kjo është një stres për imunitetin, ose një goditje ose një papërgatitje për organizmin, kështu që pastaj imuniteti ose ky papërgatitje, disbalanci i imunitetit bën që organizmi të jetë më i ndjeshëm dhe kontakti i parë me virusin edhe na bën më të predispozueshëm mund të manifestojmë sëmundje. Po si duhet të reagojmë në këtë mënyrë, nëse vetë se kemi ambientin tjetër me atë që kemi qenë më përpara? Atëherë, normalisht është mirë që të bëjmë një adaptim ose një ambientim më të ngadalshëm, do thotë mos dalim më njëherë në një ambient që është ekstrem më i dallueshëm për atij ku kemi qenë, po të bëjmë do thotë në një farë mënyrë jemi në një vetur, jemi duke udhëtuar për një kohë më gjatë ose një rrugë pak më gjatë, do të thotë një ambient i cili na vëritet gjatë udhëtimit jetë pak më i freskët, mirë po në momentin veç kur ne jemi afër do të thotë destinacionin, ndoshta është mirë që të adaptojmë pak temperaturën dhe të përgatitim organizmin në një temperaturë tjetër. Po sa i përket ushqimeve? Atëherë, kryesisht ushqimet duhet të fokusohen në ushqimet të cilat përmbajnë vitamina, edhe ose ato suplementet ose ato materë që ne konsiderojmë si të domosdoshme gjatë verës ose për luftimin e këtyre virozave. Kryesisht fokusohemi në ushqimet që kanë përmbajnë vitamina. Për shembull, vitamina C dhe vitamina D janë elementet kryesorë të cilët ne i rekomandojmë gjatë këtyre virozave të verës, ndërsa gjithashtu njëri prej elementeve kyç në rritjen ose në forcimin e imunitetit është edhe zingu. Prandaj gjithmonë fokusohemi në këto ushqime të cilat përmbajnë më shumë vitaminë C, vitaminë D, zing, që mund të gjejmë në misht pules, në misht kuq, mund të gjejmë në ve, mund të gjejmë në jogurtin natyral. Të gjitha këto bëjnë që të ndihmojnë në forcimin e imunitetit. A mund të na shpjegosh më shumë vitaminën C për ata që nuk kanë njohuri se si është ose se Vitamina C është njëra prej elementeve e cila ndihmon në shumë fusha imunitetin. Është shumë e rëndësishme, biles rekomandohet gjatë periudhës verës, po ashtu edhe ballafaqimi me viroza të ndryshme, që të përdorim sasi të mëdha të vitaminës C. Vitamina C e ndihmon imunitetin në 4 rrugë. Njëra prej tyre është e stimulon sintezën e qelizave të cilat janë përgjegjëse për imunitetin, për qelizave të bardha të gjakut. Pastaj, përmes rigjenerimit në ndihmë të rigjenerimit të kollagjenit, ndihmon që mukozat e traktit respirator të jenë pak më të mbrojtura nga sulmi i virusit. Pastaj, ka veti antioksiduese që ndihmon që ato radikalet e lira, ato toksinat që lirohen gjatë këtyre gjendjeve ndihmon që të mos e dëmtojnë organizmin dhe gjithashtu vitamina C është edhe ndihmës stimulim i përgjegjësisë imunitare përmes, siç thash më herët, limfociteve ose atyre përgjegjës ushtarëve që mund të themi që na ndihmojnë në luftimin e këtyre sëmundjeve. Të ndalemi pak edhe tek pijet e ftohta. Si ndikojnë këto në organizmin tonë duke ditë që vera e bën të vetën dhe Atëherë ne thamë që gjithmonë në momentin kur ne ekspozohemi në këto mikroorganizma, në këtë rast viruset, gjithmonë mbështetemi në këto barrierat fillestare që ne kemi. Në pari do të thotë atakimi me mukozat, qoftë rrugëve respiratore të sipërme, dhe normalisht që çdo gjë që mund ta kompromitoj ose ta ul atë qëndrueshmërinë e këtyre rrugëve, domthonë neve na bën që të jemi më të predispozueshëm. Dhe pse dua të them këtë? Tash në rast se ne konsumojmë ujë të ftohtë, normalisht uji i ftohtë na bën pak që të na ndron pak ambientin, qoftë në mukoza, qoftë dhe në një farë mënyrë mund të ta bëj dëmtimin e tyre dhe ne të jemi më të predispozuar dhe në kontaktin e parë me virus, bën që të jemi pakës më të ndjeshëm dhe normalisht të manifestojmë sëmundje më lehtë. Por tek mënyra e kujdesit të shëndetit, do thotë tek virozat, a duhet të përdorim ndonjë medikament përveç vitaminës C?
Atëherë, sa i përket trajtimit të këtyre gjendeve virale, në përgjithësi gjendet virale nuk kanë ndonjë tretman të posaçëm. Për shembull, nuk kemi ndonjë medikament antiviral që duhet rekomandohet ose që është i rekomandueshëm të këto gjendje. Mirë po, varësisht prej simptomatologjisë, varësisht prej gjendjes që manifestohet, ne edhe rekomandojmë medikamentet. Kryesisht trajtimi i këtyre gjendjeve është simptomatik, ne i themi, pra në qetësim e atyre simptomave që i kemi. Pra, kemi një gjendje kur manifestohet gjendje me temperaturë të lartë, atëherë ne rekomandojmë antipiretik ose substancë të cilat ulin temperaturën. Në këtë rast kemi paracetamolin dhe ibuprofenin, të cilët rekomandohen. Pastaj, në rast se kemi të vjellura, ne gjithmonë duhet të kemi parasysh që të prevenojmë dehidrimin ose humbjen e langjeve. Dhe pastaj çfarë bëjmë? I rekomandojmë solucionet të cilat kanë elektrolit, që janë solucionet për hidrim që në tregun tonë fatmirësisht kemi të mjaftueshëm, dhe të cilët kryesisht duhet të fokusohemi ato solucionet të cilat përmbajnë një raport të mirë të elektrolitëve, gjithashtu kemi në treg solucionet të cilat përmbajnë elektrolit, përmbajnë zink, të cilat janë faktorë të domosdoshëm për këtë gjendje. Pastaj, nëse kemi brakëqitje, normalisht mundohemi që ta rregullojmë florën bakteriale të zorrëve, duke rekomanduar probiotik të ndryshëm. Pastaj, duke ndihmuar edhe me ushqime si jogurti natyral, në këtë rast e rekomandohet, pasi që ka prebiotik dhe një farë mënyrë ndihmon që prebiotik të ushqejnë probiotik dhe të kemi një ambient më të mirë në zorë. Doktor, masi jemi tek tema tek pushimet, aktivitetet e fëmijëve në diell në plazh, çfarë ju rekomandon? Si mund të ndikojnë këto në shëndet? Atëherë, normalisht aktivitetet në diell, do të thotë ekspozim pak më gjatë në diell, përveç ekspozimit në diell që është rreziku i djegjes së lëkurës. Pra, duhet kemi kujdes që fëmijët mos ekspozohen, do thotë në diell, do thotë në lëkurë ose lëkurë të ekspozuar. Përveç asaj bën që gjatë aktiviteteve ne të kemi edhe djersitje të mëdha, për shkak të aktivitetit, për shkak të nxehtësisë, djersitje. Djersitja në një farë mënyrë ka shumë faktorë negativ që na ndikojnë. Në para na çrregullon një disbalancë të elektrolitëve. Kemi përhumbje lëvizje të langjeve. E dyta, lëkura jonë për shkak të lagështisë është ambient gjithashtu i favorshëm për zhvillimin edhe këtyre të mikrobëve. Janë shumë të rëndësishme zhvillimi i virusëve, që mund zhvillohet në ambiente të lagështa. Pastaj, myshit të ndryshme, që gjithashtu njëra për tyre që është edhe kandida, që mund na shkaktojë edhe infeksione dhe rretimet të lëkurës, do thotë. Pastaj edhe normalisht është lodhja dhe rrëmja e imunitetit, të cilët pastaj e bën fëmijët më të ngjeshëm dhe më të dispozuar për manifestimin e gjendje klinik. Është ndoshta jo rastësisht është sepse gjatë ditës nuk vrehen fëmijët. Bëjnë aktivitete normale, gjatë ditës lozin, ekspozojnë, shkojnë në pishina dhe nuk vrehen, do të thotë sepse kemi gjithmonë një aksim. Por në mbrëmje kur veç organizmi ose fëmijët po shohin, pastaj manifestohet sepse në atë kohë edhe viruset ato fillojnë të shumohen dhe të manifestojnë sëmundje. Si mund të kujdesen prindërit për këtë gjendje që mos t'i lënë deri në atë masën më të rënduar? Atëherë ne gjithmonë edhe në praktikën tonë të përditshme që kemi në kontakt edhe me pacientë dhe me prindërit, gjithmonë rekomandojmë që është një farë kohë ose një piku i nxehtësisë që gjithmonë rekomandojmë që mos ekspozojnë fëmijët. Pra, është ora 11 deri në orën 16 pasdite, është piku i nxehtësisë. Në këtë kohë ne nuk i rekomandojmë, themi që fëmijët rrinë në ambient më të freskët, sepse edhe temperaturat janë të larta dhe temperaturat normalisht përveç që lëkura djeget, shkakton të lashe të mëdha që gjithmonë duhet kemi parasysh përgatitjen ose marrjen e këtyre substancave të cilat na mbrojnë ose kremrave të cilat kanë faktor mbrojtës kundër diellit, që gjithmonë për fëmijët rekomandojmë me kremat me faktor mbrojtës 50, pasi që t'i prevenojmë. Edhe në rast se nuk ekspozohen direkt, po gjithmonë prap duhet të lyhen, sidomos fytyra, pjesët e ekspozuara të lyhen. Duhet të rekomandojmë që fëmijët të jenë të hidrueshëm mjaftueshëm, pra të konsumojnë lëngje, të konsumojnë pije, të fundit ujë të konsumojnë më tepër gjatë kësaj kohe, sepse kemi edhe djersitje të mëdha dhe normalisht humbje të lëngjeve. I rekomandojmë që të konsumojnë ushqime me vitamina, të konsumojnë fruta, të cilat gjithmonë ndihmojnë imunitetin dhe janë pak më të përballueshëm ndaj këtyre sëmundjeve. Doktor, dëshiroj të pyes, a këshillohen prindërit me ju para se të shkojnë në pushime, apo mbasi të kthehen e kanë atë dilemën se kanë ndërprerë pushimet ose me vazhdu? Fatmirësisht prindërit, sidomos po flasim për prindërit të rinj, cilëve kemi pak më shumë, do thotë, në komunikime,
janë shumë të kujdesshëm me të prekupun dhe përpara se të shkojnë në pushime, këshillohemi, vinë dhe bisedojmë dhe normalisht i rekomandojmë se çfarë ose si të jenë. Gjithmonë ne themi që duhet ta kenë një mini farmaci me veti ose një çantë të vogël me disa ilaçe të domosdoshme, duke filluar për atyre për prevenimin ose trajtimin e gjendje me temperaturë, nëse kemi vjellje, kemi brakëqitje, në farë mënyre që të bëjmë ose të themi të fillojmë një tretman, të fillojmë një gjendje, një sanim të gjendjes. Gjithmonë i them se fatmirësisht tash mënyra dhe rrugë të komunikimit kudo që shkojmë në robot i kemi të lehta, kemi do thotë rrjetet mundësi që të komunikojmë dhe i them që çkado që fëmia ka temperaturë, ka vjellje, ka mbarkëqitje, është pak më i plagësht, mos e marrni me një herë vendim që të kthehen të prishin pushimet. Po, se faktikisht Atë s'ka kuptim në raseve që përgatiten dhe shkojnë dhe normalisht bëhet çasti. Kështu që primarisht të them, bisedojmë, komunikojmë, janë disa gjendje që ndoshta nuk është në një farë mënyrë tretmani përmes telefonit, por ndoshta këshillimi për gjendje të tilla, duke pasur parasysh se kryesisht i kemi virozat më të dominueshme, prandaj janë gjendje që kontrollojnë. Fatmirësisht shumica për këtyre gjendjeve nuk janë edhe shumë gjendje të rënda ose nuk manifestojnë ndonjë klinik të rëndë, prandaj e bën që ndoshta ta kontrollojmë situatën dhe me disa këshilla përmes telefonit se çfarë të bëjmë ato ilaçe të cilat ne e rekomanduar që të marrin, ti përdorin dhe të shohim se si shkon. Por çfarë duhet të kemi me rëndësi ose çfarë duhet që prindërit të jenë më të vëmendshëm, në rast se gjendja nuk po përmirësohet. Gjithmonë ju them që ndoshta për 3 ditë është mirë që ne të presim dhe të sanojmë një temperaturë të lehtë, një plagështi ose një vjellje të kopashkëshme, mundohemi që të sanojmë me ato ilaçe, por në rast se më shumë se 3 ditë vazhdon gjendja me temperaturë, fëmiu po vjell, ka brakëqitje, nuk po shihet mirë, nuk po merr lëngje të mjaftueshme, fillon më plagështu, atëherë konsiderojmë që jemi në situatë kur duhet të lajmërohemi në një institucion shëndetësor, qoftë më të afërt ose qoftë të kthehemi nga pushimi edhe të vazhdojmë një tretman atëherë më adekuat për foshën ose për fëmijët. Doktor, e vrejmë që nganjëherë temperaturat e larta sapo janë të ulta, sapo janë të larta. Çfarë ndikon kjo në shëndetin e fëmijëve dhe çfarë masash duhet të mirën? Se e dim që gjysma vetë se kapën nga virusa. Po, sigurisht që lëvizjet e temperaturave gjithmonë na shoqëron pastaj edhe me lëvizjet me ndryshime klimatike. Ne përmendëm më herë se ndryshimet klimatike janë ata faktorë që ndihmojnë, e favorizojnë ose i pengojnë zhvillimin e virusëve. Pra, them, lëvizjet temperaturën në një farë mënyrë organizmi e pëson një stres, domethënë të imunitar. Do thotë është një gjendje pa përgatitur. E dyta, në rast se rritet lagështia, kemi zhvillim edhe rritje të këtyre virusëve të cilët janë të favorshme në këto kushte, sidomos kushtet verës, pra enteroviruset, rotavirusi. Rotavirusi është një virus i cili kryesisht prek traktin gastrointestinal dhe simptomatologjinë e ka pak më të rëndë, sepse shoqërohet me vjellje, me barkëqitje dhe normalisht kur kemi të tilla, fëmijët kanë predispozitë të jenë më të plagshëm më shpejt. Fatmirësisht tashmë në kalendarin e vaksinimit është futur edhe vaksina kundër rotavirusit, kështu që shfrytëzoj edhe rastin përmes televizionit juaj që të bëj thirrje të gjithë prindërve të ri, që foshnjët prej moshës 4 deri në 6 muaj të shkojnë dhe të vaksinojnë, sepse është kalendari i vaksinimit të rregullt, dhe shkojnë të vaksinojnë kundër rotavirusit në farë mënyrë që të paktën ta marrin një mbrojtje kundër këtij virusi, i cili në rast se veç një fëmijë infektohet dhe manifeston klinik, atë është një klinik begi e rëndë që normalisht mund ta shërbëjë pak gjendjen e foshnjëve. A ka vaksina që duhet të përdoren sa i përket viruseve të verës ose nuk mund të përdoren vetëm Atëherë, përveç vaksinës së kundër rotavirusit që veç tashmë kemi të futur në kalendar, do të Ministria e Shëndetësisë e ka futur në kalendar të rregull vaksinimin, për viruset të tjerë, për enteroviruset, në mesin e grupet këtyre enterovirusëve që është koksakivirusi. Koksakivirusi është një virus i cili gjatë verës shkakton simptomatologjinë, shkakton sëmundjen që veç njihet si gojë, dorë dhe këmbë, ndoshta e keni dëgjuar këtë që ka manifestime, domethënë ndryshime rreth goje, ndryshime në durve dhe ndryshime në shputat të këmbëve. Pra përgjithësisht është pikërisht ky grupi koksakivirus, por që fatkeqësisht nuk kemi vaksinë për këtë, po normalisht me trajtime, me simptomatike, me trajtime të adekuate mund ta kalojmë. Ndërsa për viruset të tjerë të sezonave të tjera, për shembull vjesht dimër, ne kemi vaksinën për viruset sezonale, cila është gjithashtu
Por rekomandohet ndoshta pak për moshat më të shtyra, të cilëve që mund të jenë pak më të rrezikuar nga këto sëmundje. Doktor, jemi në prag të verës, por a kanë filluar ende pacientët të bëjnë më shumë dhe të vizitojnë për shkak të këtyre virozave? A ka filluar të rritet numri? Atëherë, tash në një farë mënyrë duke falendruar edhe mundësive, edhe misioneve që ju po i realizoni, është në një farë mënyrë sensibilizim edhe për gjithë prindrit, për gjithë popullatën që në një farë mënyrë të jenë pak më të vetëdijshëm edhe të kuptojnë sepse gjatë verës kemi gjendje virale. Pra, në të mos mendojnë se kalimi prej dimrit në pranverë dhe verë dhe nuk do të kemi gripa, nuk do të kemi viroza. Këto duhet ta kenë parasysh sepse prap kemi edhe në verës jemi të ekspozuar. Dhe normalisht që tashmë tu e falendru mënyrat të tilla të komunikimit, vazhdueshëm me prindërit kanë bërë që të jenë pak më vigjilent, pak më të sensibilizuar dhe normalisht po vinë dhe po konsultohen, marrin këshilla si të veprojmë, çfarë të veprojmë dhe normalisht që duhet të kemi. Ajo çka është më rëndësi që ne duhet të rekomandojmë është në fëmijët mos t'i ekspozojmë shumë në ambiente ku janë shumë të frekuentuar ose ka frekuentim të madh. Në pishina duhet kemi kujdes ose të shoqërojmë ato pishina të cilat kanë kushte të mira, domethënë të mirëmbajtjes, të klorizimit, të pastrimit të ujit. Rekomandojmë fëmijët ata të cilët normalisht janë edhe që mund edhe të marrin ose të kuptojnë këshilla që të mos gëlltitin ujin e pishinave, të mos pinë ujin e pishinave. Pastaj në rast se kanë kontakte me fëmijë, të pastrojnë durët, higjiena e durve është shumë e rëndësishme. Pastaj kemi një grup virusë që shpërndahen do thotë nga papastërtia e durve ose përmes traktit gastrointestinal, domethënë duhet në rast se shkojmë edhe në toalete, kështu të pastrojmë gjithmonë higjiena e durve është kryesore mbi gjitha. Duke i parë këto që i the, shfaqen edhe infeksionet. Çfarë mund të na thuash për infeksionet? Duke di që fillojnë edhe tek infeksionet në fyt, në vesh, çfarë rekomandon ti? Po pikërisht këto që neve që përmendëm, pra të kemi në një farë mënyrë sepse gjithmonë në mjekësi ekziston një frazë që themi më mirë është prevenimi se sa trajtimi, sepse në rast se ne prevenojmë, ne nuk do të ekspozohemi, sepse ne në rast se ekspozohemi sigurisht do ta marrim mjekimin, po atëherë mjekimi është pak më i vështirë. Prandaj masat parandaluese, siç edhe i përmenda, higjiena e durve është mbi gjitha kryesore, sepse shumë prej këtyre virusëve traktin gastrointestinal kanë si folen kryesore që zhvillohen, sidomos viruset e verës. Pra rrinë në traktin gastrointestinal, sidomos grupi i enterovirusëve, për këtë arsye si quhet si enterovirus pasi që rriten në zor, dhe normalisht ne e dim kur jemi në zor, ne e dim mënyrën se si dalin jashtë. Pastaj frekuentimi i tualeteve bën këtë njërin prej mundësive që ne të marrim këtë virus ose të jemi në kontakt me virus. Pastaj mos larja e durve, përhapja me të tjerët, komunikimi, dhënia dorës, pastaj ose edhe vet prekja hundës, prekja syve, prekja veshit, bën që ti do thotë në farë mënyrë të infektohesh. Pastaj me lodra të përbashkëta, ndarja e lodrave me fëmijë të tjerë bën që ai pastaj të përhapet dhe të manifestohet. Grupi tjetër virusëve të cilët manifestojnë simptomatologji të traktit respirator, një rinit, një konjektivit, një pezmatim të fytit, atë rruga përhapjes është ende më lehtë sepse kemi një të shtim në një ambient të mbyllur, do thotë neve që jemi të ekspozuar ndaj atij virusi. Pastaj me spekla, me kullitje, me rrjedhë të hundëve, me sekrecione të hundëve, do thotë fëmijët pastrojnë hund, pastaj nuk e lanë durët, e prek një lodër, atë lodër merr një fëmijë tjetër dhe veç ne kemi transmetuar virusin. Kështu që këto janë rrugë të cilat përhapen dhe në rast se ne do të kemi vëmendje që të evitojmë ose të prejmë njërën nga hallkat e këtij zinxhiri të përhapjes, atëherë normalisht do të jemi më të mbrojtur ndaj këtyre virusëve. Përderisa i përmend infeksionet këto, po ndeti, çfarë mund të bëjmë tek infeksionet e veshit apo të fytit? Atëherë, normalisht që ne thamë që gjatë verës më dominante janë virozat. Edhe virozat shkaktojnë edhe pezmatimet të veshit, edhe pezmatimet të fytit, hundës, kemi konjektivitis, pezmatimet të syve. Normalisht ajo që duhet është që ti qetësojmë simptomat të cilat i atakojmë. Duhet jemi të përgatitur, pra si sa mos ekspozohemi shumë në diell, të kemi nivelin ose higjienën e durve, do thotë të jemi shumë të kujdesshëm. Pastaj të mos frekuentojmë pishinat ku ndoshta ka shumë njerëz dhe e shohim që ndoshta mirëmbajtja e tyre është pak më e vështirë sepse është frekuentimi i madh, një numër i madh njerëzve,
normalisht që mund të themi që i te kalon e gjitha kushtet e mirëmbajtjes që veç mund t'i bëjmë, pa dashur që themi që nuk po i mirëmbajnë, sepse shumica pishinave tashme i marrin masat e dinë çfarë duhet, por normalisht kur kemi frekuentim të madh, sidomos gjatë verës, është e pamundur, do thotë që mos kemi telash ose mos kemi përhapje. Prandaj futem në pishinë, uji është i papastër, përmban virus, uji hyn në vesh, e gëlltitin, hyn në fët, gjitha këto janë, do thotë, veç rrugë që ne kemi marrë. Prandaj këshillojmë që ne duhet të marrim këto masa prevenuese në një farë mënyrë që të shohim. Sa i përket tretmanit, tam gjithmonë ulja simptoma, qetësim simptoma, nëse kemi temperaturë, antipiretik, paracetamol, ibuprofen, për vjellje, solucionet të cilat do të na kthejnë prapë elektrolit dhe lënxet që veç ne i humbim, për barkçitje normalisht probiotik, kujdesin në ushqim, ushqimet të cilat kryesisht supa, edhe gjathi ndikon pozitivisht, jogurti natyral, gjitha këto favorizojnë, do të thotë një florë më të mirë bakteriale në zorë dhe një ambient më të mirë. Doktor, e dim që qytetarët tanë një infekcion ta kenë, me njëherë e kanë mendjen tek antibiotiko. Sa i rekomandon ti që me përdor antibiotikon kushte më të rënda, po them ashtu, apo si duhet të bëjmë? Atëherë, më lëni që të shpjegojmë, do thotë, për shikuesit e juaj, sepse antibiotiku nuk është njëri prej ilaçeve që rekomandohet duke u nisur nga klinika ose nga gjendja klinike e pacientit. Antibiotiku e ka vendin e vet vetëm te infeksionet bakteriale. Në rast se ne kemi infeksion bakterial, antibiotiku është i pashmangshëm dhe normalisht është i domosdoshëm dhe i patjetërsueshëm në trajtimin e këtyre gjendjeve. Mirë, por kur kemi fjalën për viroza ose gjendjet virale që shkaktojnë për virozë, antibiotiku nuk ka vend. Nuk është e rekomandueshme trajtimi i virozave të verës ose gjendje virale me antibiotik. Si i dallojmë ose si ne identifikojmë smundjet ose si mund ta diferencojmë një gjendje virale për ose bakteriale, normalisht ne si profesionistë kemi parametrat ose kemi analizat, mund të themi, të cilat na bëjnë me dije ose na ndihmojnë që të diferencojmë këtë gjendje. Për shembull, thjesht me një hemogram, një CRP ose një prokalcitonin, nëse ne kërkojmë të këto gjendje, nëse dëshirojmë që të bëjmë diferencimin, pastaj në bazë të këtyre analizave, rezultatet këtyre ne e shohim, do thotë në hemogram marrim informacione, sepse nga kemi infeksionin, nëse një prokalcitonin e kemi të rritur ose pozitive, atëherë jemi të bindur që kemi të involvuar edhe një infeksion bakterial, dhe të këto atëherë gjithmonë mund të vijë në shprehje edhe trajtimi antibiotikëve. Por pa u siguruar mirë dhe pa u konsultuar me mjekët, do thotë qoftë me mjekun e fëmijës suaj, mos merrni vendim që të përdorim antibiotik, sepse antibiotiku nuk është gjithmonë zgjidhja ose shërimi i çdo smundje ose çdo infeksioni që ne kemi, sepse kemi infeksion virale që nuk trajtohen me antibiotik. Po, ndërsa të ndalemi pak edhe tek çështja e imunitetit. Pse bie imuniteti gjithmonë edhe më shumë, po them ashtu, gjatësinë së verës? Për arsye se imuniteti bie sepse rritet aktiviteti. Normalisht ne gjatë dimrit jemi pak më të mobilizuar. Aktiviteti zvoglohet, jemi më të izoluar në një farë mënyrë, gjithmonë mundohemi që të ikë sepse jashtë temperaturat janë të ulta, ndërsa verës neve çlirohemi në një farë mënyrë dhe fillojnë pushimet, fillojnë udhëtimet, fillojnë aktivitet fëmijëve, dalja e fëmijëve për të lozur jashtë. Gjitha këto bëjnë që me rritje aktivitetit bjen imuniteti, për arsye se organizmi shpenzon më shumë, organizmi harxhon më tepër dhe normalisht që sistemi imunitar me daljen ose me rritjen, me shtimin e frekuentimit të ambienteve ku mund të infektohemi, predispozita ose ekspozita ndaj virusëve bën që organizmi gjithmonë shpenzojë dhe imuniteti të jetë pak më i cënuar. Në një farë mënyrë bën lodhjet, shpenzimi, humbja e lëndës, dehidrimi, sepse lojrat të ndryshme bën që të humbim lëndë, të gjerësitë më tepër dhe normalisht këto për organizmin gjitha janë një farë stresi për imunitetin. Dhe për fund të ndalemi nga disa nga këshillat juaja që i rekomandon për këtë të verës. Atëherë, sigurisht që ne nuk rekomandojmë që të kufizojmë tash lëvizjet, të kufizojmë pushimet, mirë po gjithmonë me një kujdes të shtuar. Kalimi prej një ambienti me një klimë siç jemi ne,
në një kur kemi edhe lartësinë mbydetare kemi në krahasim me Bregdetin e kemi ndryshe, do të thotë, sa më marrim në Prishtinë kemi diku mbi 600 metra, jemi më lart se dhe në rast se zbresim në det, normalisht e kemi një klim tjetër, kemi një lagështi tjetër dhe për organizmin tonë në automatike kemi një goditje, domethënë derisa të adaptohemi, lagështia është më e madhe. Mundësia që virosit të jetojnë, virosit të zhvillohen është më e madhe dhe normalisht bën që ne të jemi të papërgatitur. Pra, në një farë mënyre, këshilla e profesionistëve është që shkojmë, të përgatitemi, mos ekspozohemi temperatura të larta, edhe në rast se ekspozohemi të marrim masa të mbrojtëse, qoftë me kremra, qoftë ruajtja, do thotë kur mos ekspozohemi drejt për drejt rrezeve, konsumimi më i madh i lanxheve në mënyrë që të jemi më të hidrushëm, pra të kemi sasi më të mëdha, konsumimi i frutave, konsumimi i vitaminave, gjithmonë të kemi parasysh. Në rast se mund të arrijmë konsumimin e vitaminave në të ushqimit jemi në rregull, por kur smundemi të kompenzojmë vitaminat të domosdoshme si vitaminën C, vitaminën D3, zinkun përmes ushqimit, mund të konsumojmë si suplemente dhe të kemi edhe gjatë shkurës në det, të kemi pasi që na ndihmojnë që imuniteti jonë të jetë pak më i kompletuar. Doktor, faleminderit shumë për krejt të këshilla dhe informacionet që i dhe për Faleminderit, Rjeta, kënaqësi është e ime. Faleminderit shumë. Shikues të nderuar, kaq kishim sa i përket këtij emisioni, natën e mirë dhe mirupafshim.